Alo. Qysh je kunata, je mirë? Qe, mirë, mirë edhe na. Po hiq kurgjë qështu vëlla, me punë, ka shpia. Ti? A po lodhesh, qysh po kalon? Ani mirë. Qe vëlla, kurgjë na qëtu, kem tu nejt me nonën e tani thash t'ju thirri sot. Po, po, për darkë me ju thirrë. Po, jo, aja nuk e din që po ju thirri, se unë e dashta vetë, po po kom qef me ardhë dyjat. Hajdeni dyjat, mos ma prishni. Po, po, edhe thmin merrni, se kurgjë s'na pengojnë. Okej, okej, ani pra, dyjave ju pres. Hajde, tong, shihemi. Tong. A po vjen shkojna në market, i marrëm do sene? Qysh pa tjetër do të më shkua? Po, pa tjetër do të më shku se kom me bo bukën. Po t'ja thove ke me gatu? Po, po, dhe po, për qata? Qu Enes, qu nonës, mos e le grun vjerrë. Hajt shkoni ka e keni njetë. Aj, none, bre, ani, qe, masi paska dek. Masi ti të thonë se vallaj ka mos e kisha livrit. Hajde, hajde s'ta kishme.